ka bërë incizim rentgen para një muaj në poliklinikën e Çajirit, por rezultatin në CD ende nuk e ka marrë. Kjo po ndodh për shkak se është prishur lexuesi i CD-ve. Një pacient u ankua në redaksin e televizionit 21, se pritja është e gjatë, ndërsa i duhet rezultati për analizat të mëtejme. Incizim tjetër nuk mund të bëj, nga që rezatimi është rrezikshëm për shëndetin, shton pacienti. Pacientët që bëjnë fotografim rentgen pranë poliklinikës së Çajirit nuk mund t'i marrin rezultatet, kjo për shkak se ka 2 muaj që është prishur kjo pjesa këtu e kompjuterit dhe nuk mund të nxjerrë CD. Rezultatet i marrin vetëm përmes raportit të shkruar. Për problemin e pyetëm drejtorin e shtëpisë së shëndetit Shkupë Besim Koka. Ai tha televizionit 21 se bëhet fjalë për një pjesë specifike e cila pritet të rregullohet deri të hënën. Ne kemi një prishje teknike dhe jemi në procedurë të përmirësimit, po për shkak se duhet disa pjesë të vinë nga jashtë, janë porositura nga fillimi i javës tjetër do mbaroje. Do thonë është mirë, po pacientët kanë marrë shërbim dhe kontrolat janë, incizimet janë bërë dhe kanë marrë rezultatin, mirë po vetëm s'kanë mund të marrin CD-n. Kemi shërbyer qytetarët, me rëndësia se ata janë shërbyer, kanë marrë rezultatin, vetëm se nuk e kanë CD-n. Pasi që të regullojnë problemin, do mund të kthehen prapa dhe t'i marrin, ato janë të regjistruar, janë të incizuara, mund t'i japim edhe më vonë. Nuk morëm informacion se sa kushton sanimi i këtij defekti, për shkak të së cilit pacientët janë lënë pa rezultate. Por Koka tha se pacientët i drejtojnë në poliklinikat e tjera në Shkup. Në shtëpinë e shëndetit, domethënë kemi kabinetet të rëngenit, edhe në Bitpazar kemi edhe në 5 vende tjera. Domethënë kush ka pas nevojë, ju kemi sugjeruar që të shkojnë atje. Sipas informacioneve të televizionit 21, ka 2 muaj që lexuesi i CD-ve nuk funksionon. Ministri i Shëndetësisë Bekim Sali, i pyetur për problemin, tha se është përgjegjësi e menaxherëve të institucioneve shëndetësore.